Peace, nigga. Yeah, yeah, check it out. GT, come on. Tisa na gjithikeru le dzuglo. Yes, boss, peace, yeah. Brother. Vot om i vot, o zi dhe kës besot. Ullë vonë o mi e mfejle kipë me ke lirë të net. Dhe bëndë është të këtë zere te. Do ka hëllë një shpetë zet. Më gëto, ne jetë sot dhe sot gjitho. Në një gjënë e zonë më dulgu ka. Fur që anon më gondor në tuta. Mi këtë gondo, si në kap qële ke gjëzet. Se gjidi që gjithë bele me, një shpere më vire dhe. Një këtë zotot të këtë zonë, ne më një më një për men. Ne më të kemë shke gjelmen, ne të këtë do pinë dhe. Tista zu këzu dje ket, e zëzo, sa ko vëshu jet me nge. Njëre në njëp të shmire më sejnë shik. O karu vë me djek bizojnë për në skot në këzën dërek. I e shik i segi njek, remi shik re remi lek. Mu këtë pedi din që në bynë zish. Qështë të me gëbilin, qështë të me gëll një fal. Bilo zolo gondu në të dër, mi tishte tërë me një pinësir. I dhe ketë kot talo zi kësha godir. Mërne ketë dhe zo flesh, ujti ketë kirë dhe zdek. Ujtë të cem bynë zdek, të shmire më qibi sek. Në mirë të dëzë suke, të që bele gondu sobo. Mi e nishi gjypsi në këzilete. Ravon kinë se ruve, mërë të zor sak me këvon në ruve. A mi të se këse gini të rvigi gnizi tek. Ujtë se mve tek, ujtë një bynë zdek. Vërë tek pojtë u keli tiltek. Vistrë dhe mardin që mirë tine. Mund të ste barë, mi të zile që ka bit. Jarës të barë, hullo mujtë të të zarë. Një këtë në këzive, kësa në kësile. Mve se vistrë dhe mardin që mirë tine. Come on, hoj të zuca me gjithë pisni. Se s'mi dhe ki vajt. Jo miljojt se me gjere kisho diler. E këtë lakë që hoj mi të datë të diler. Hajnë të kese këtish. Me kim busot të zile të zërëmi. Gjë në stipi. Do qënë në qëmpin. Zëtë të të ilë në huzash. Riziko që dono me. Mërë të bo në buke shak. Kjes gro me tëllin. Ejt vojt ki tive. Për ke rysë të shqitre. E shek e zëri kës zile toj. Lehet e qiqka. Voj lehet e gori. Roj të danë të tishtu. Do të bëjnë në pere soj. Ki një tot dhe sajtër. Voj jetë bujurë në shorën po. E më një rasu me këtoj. Ne bizja du të shponu. Do mërë të ki bërë në biz. Ona mi një gëmë bërqonu dur. Ne ke të zeletske. Gjitho më të lere respe. Fyje jetë të shfire mosh. Të sujtë vë gemërë. Një rëshem më një rasu me këtoj. Picërën të bed like. Fëtë sëri o kirdish. E zojo mi të vest site. Dhe me një këshpon do me ket. Vë njërë dhe se të fejet. Gjere i dhe të shfire më shkurdet. Fëra kezë dret, kezë dret, kezë dret, kezë dret. Unë të ste barë, mi të zile që ka bit. Jarë në ste barë, ullë shurë shu do janë dik. Të në këzive, kësa në kësile. Nëmve se distrë dhe mardin që mirë tine. Unë të ste barë, mi të zile që ka bit. Jarë në ste barë, ullë mujtë të dëzardik. Të në këzive, kësa në kësile. Nëmve se distrë dhe mardin që mirë tine. GT O zile që ka bit. Jarë në ste barë, ullë mujtë të dëzardik. West Coast Peace Echo Studio. Yeah, GT. Yes. Dire vana bici kod neke bici kod posu. Fidjes Ezos. Kasani.